O vlla, po të thot Rezarta do dalë, po qa, u Albi, o pë, ma prit kokën, ma vete kjo pjata këtu. Po çfarë dalë, më po shko. Tani unë duhet të rrit, vras menin, apo ndahet Laerti me Bonën, po ndau më referu atje. Po theru vlla, se unë s'kam patu ndonjëherë, as tu përqafu me Bonën, as tu pas në intimitet, rini kështu, ore kështu, kështu me ne. Kur, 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 për që ta pe thëmë, që 3 muj ditë, Vallaj, më shumë me malli mu për numin se ju për njoni tjetrin. Një intimitet që 3 muj ditë asë njoni se patët. Pa lidhje, pa lidhje, pa lidhje. Vallaj, nuk në Alinta. Ne, di qa do bëjmë? Do shkojmë te vllai i madh, do themi, vllau i madh, pse s'na çon te shpella? Unë, ti, marrim dhe një tjetër aty, i një javë atje. S'po du me nejtë me këta. Edhe këta ta bëjnë lojën vetë. Hë? Ne te shpella, këta vetë. Hë? E kemi kërkesë. Ka të duhet shku me mshevë, ti ka krejtë. Jo, këta pastaj të bëjnë lojën vetë. Tri për shembull. Po marrim, po shkojmë. Unë, ti, po marrim Laerti, lektyrën, se kemi me qa me u marrë. Po zgjedhim edhe i gocë. Kë do marrim, kë do marrim. Këtë marrim. Marrim Loredanën. E marrim Loredanën. Dhe... Qa? Qa? A s'mu shpre thonë? A, dhe jo burë, pre. Pre të bërë shpitja. Po.